Albishpuza, pjesë e vllaznisë kampione. Patyshim i kënaqur se të jeni rritur me uniformën e kuqe blu. Normal, një privilegj më e vesh këtë panel. Të ditë se kush e ka vesh më përpara. Është gjë më e përmushëm. Ai jam shumë, ne jam shumë mirë. Tradita në familjen Shpuza vazhdon. Nga xhaxha juaj i minjori sa mi Shpuza tek baba juaj luan Shpuza dhe tashmë edhe ju. Normal, të ditë ai se kush e ka vesh panelën. Gjestor familjes teme. Të lisho tradita vazhdon. Edhe pse po. Edhe edhe të pjesën e dytë sezonit tani të dhati ku tregu të marrë gojat tuaj. Presoj kënaqësh apo jo? Po, normal. Sezonet e fazën e parë isha tek Partizani, pastaj u transferova këtu. Edhe mendoj që ishte gjoja më mirë që bëna. Do vazhdoni historisht të jeni pjesë e vllaznisë së Zonjës apo do prezantoni më tepër? Tash nuk e di shumë mirë se ofertat i kam hala të hapuna, nuk kam hala i përgjigje konkrete. Po, dëshira më madhe normalisht që me lidh me fanelen e vllaznisë. Kam disa oferta, po jo konkrete për momentin. Sipas informacioneve, Turqia është një pjesë kryesore apo jo? Turqia do shohim. Çfarë thonë menaxhera, çfarë thonë kupton, stafi i përcaktues. Ky titull kampioni i sotën e dedikim babër Albishpuzit. Ja dedikoj familjes time, normal. Dhe xhaxhait tim djer, Zamir Shpuzës. Faleminderit. Faleminderit shumë.